Për zahiret jo vetëm të rethit e gjirokastrës, por edhe më gjerë, interesin nuk humbet asnjëherë. Kjo ishte arsyeja që shtyu prodhuesen Manjola Shehaj para 5 vitesh që të hapte një biznes në zonën muzeale me zahire të ndryshme. Ajo thotë se si fillim kishte hapur një biznes të vogël, të cilin më vonë e zgjeroi pasi pa që për këto produkte kishte mjaft interes. Kam rreth 5 vite që është hapur dyqani, në fillim kemi qenë një dyqan të vogël, më shumë dhe për ta testuar, sepse ishte një gjë e re që sollëm në qytet. Ofroi të gjitha produktet të cilat bëhen në çdo shtëpi në fakt, siç është ka qenë tradita, si trahanaja, apo vaj ullirit, apo reçelrat, glikot, të gjitha këto zajret që dhe gjyshet tona i kanë pas bërë, apo makaronat osa që i kemi risjell, të cilat janë pothuaj se të zhdukura dhe kishte vite që nuk dëgjoj më për to. Shumë nga këto i marin edhe vëndas, sidomos edhe kur duan të bëjnë shporta dhurat edhe për njerëzit e tyre ja shtetit, apo edhe për njerëzit këtu, për të rikujtuaj dhe për të risjell shiet. Shumë janë nga zonat rurale, si që thash, nga prodhus të vegjel të cilat i përgatisin këto, po thuaj se në kushte shpia apo në vënd prodhimi të vogla, duke ruajtur gjithmonë traditën dhe kushtet tradicionale të prodhuarit. Kryesisht janë të gjirokastrës, po kemi dhe nga të përmetit, nga të pelena, madje disa gjëra dhe nga veriu, sepse janë vërtet shumë të mira dhe ja vlenë që ti kemi në dyqan dhe këto të jenë të prezantuara edhe për turistët. Çajrat, erzat dhe mjalti janë produkte që turistët kërkojnë më shumë, thot Manjola, ndërsa shton se ka edhe nga ata vizitor që interesohen edhe të mësojnë më shumë rreth zahireve të ndryshme. Interesohen shumë për çajrat, për bimët, për erzat, se gjirokastra është shumë e famshme për këto dhe kemi një shumë llojshmëri shumë të madhe, të cilat i marrim nga mali, pothuajse siç janë, domethënë pa i përpunuar, ne i paketojmë vetë dhe janë shumë të interesuar për këto, por edhe për mjaltin, por edhe për produktet e tjera. Po ka që pyesin, akoma nuk e kemi ndërtuar një tur të tillë që ata të shkojnë dhe të shohin, por që besoj do jetë një pikë që mund ta zhvillojmë të ardhmen. Ka goxha rritje nga viti në vit, pavarësisht pjesës që ishte pandemia, por gjithsesi jemi rikuperuar dhe turist vinë. Në fundmi kemi hapur dhe restorantin pikërisht që këto produkte të mund edhe të shijohen në receta, pra receta tradicionale të vazhdojnë dhe të trashëgohen dhe të jenë ashtu si që i kemi bërë. Osat që thash i bëjmë në tavë me mishengji dhe dalin vërtet shumë të mira të rikujtojnë ato shiet, edhe tranane bëjmë në mëngjes, çajrat e ftohtë, lëngjet e frutave të malit, edhe gjithto të tjera si byreku, qahi, qoftet, qifqit, të gjitha recetat tradicionale.